Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Efi dhe Edhes bën publike lidhjen e re të dashurisë. Dalin fotot. Efi Dhedhes është një ndër figurat më të komentuara në rrjetet sociale që pas eksperiencës së saj në Big. Ajo është një figurë e konsoliduar për të cilën kanë respekt si publiku ashtu edhe kolegët. Kjo për shkak të mesazheve që hera herës ajo përcjell. Pas një kohe të gjatë ku Efi nuk kishte bërë më bujë ose lajme në mediat rozë në lidhje me një marrëdhënie të mundshme, dalin disa foto dhe burime pranë saj tregojnë që Efi është duke gëzuar një marrëdhënie të re me një djalë i cili nuk është pjesë e botës së showbizit. Në fotot që janë bërë publike, Efi duket mjaft e qeshur dhe e lumtur.